Presidenti Meta ka ftuar liderin e mazhurancës dhe atë të opozitës për konsultime për datën e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2021. Unë do të lidhem tani drejt për së drejti me gazetaren ton Fiorella Beleshi, e cila do të na informojë më tej. Fiorella, të përshëndes. A ka një konfirmim të emrave nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike që do të marrin pjesë në takimin me presidentin Meta? Përshëndetje Kostana, pavarësisht se presidenti Ilir Meta kishte deklaruar më herët se nuk do të thirrte asnjë nga kryet e partive politike për të marrë vesh për datën e zgjedhjeve, pasi sipas tij në momentin që do hynte ligjëri zgjedhor, ai do dekretonte të dielën e parë siç i takon ligjit, por ai ka ndryuar mendje, kështu ka ditën e dieshme me një letër zyrtare sekretarëve të përgjithshëm të partive, si të anë të Partisë Socialiste, Partisë Demokratike dhe LSI, ka dërguar një shkresë për t'i thirrur të premten në orën 11 ka ftuar kryeministri Ministrin Rama në orën 12, ka ftuar më pas edhe kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Pavarësisht se letra është drejtuar sekretarëve të përgjithshëm, ende nuk kemi nga Partia Socialiste, nuk ka marrë një vendim nëse do të jetë kryeministri Edi Rama që do shkojë në zyrën e Metës për të dakordsuar, për të konsultuar për datën e zgjedhjeve, apo do jetë sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulan Balla. Burimi për televizionin Ora bën me dije se zoti Balla dhe zoti Rama do të vendosin se cili do të jetë nga ata dy, por deri tani ende nuk ka një emër të përcaktuar. Ndërkohë që ditën e sotme zoti Meta me zotin Rama do të jenë në Vlorë një aktivitet, do jenë së bashku aty dhe ndoshta që nga ky takim do dalë edhe emri se kush do të shkojë ditën e premte në takim me presidentin Meta, ku Partia Socialiste kërkon datën 9 maj për të shkuar në zgjedhje përgjithshme parlamentare, ndërkohë që opozita kërkon të dielën e parë të prillit që i bie në datën 18 prill, por kjo mbetet pas si do konsultohen partitë të cilët do vendos presidenti Ilir Meta. Pra 18 prill dhe 9 maj janë dy propozime, të paktën kjo bëhet e ditur deri tani. Ndërkohë Partia Socialiste ka përcaktuar edhe drejtuesit politik në qarqë, ndërsa kryeministri kërkoi një mandat të tretë qeverisës një ditë më parë. Mund themi Fiorella që janë ndezur motorët e fushatës elektorale? Patjetër që janë ndezur motorët e fushatës elektorale të Partisë Socialiste, ku kryesi socialisti Edi Rama kërkon mandatin e tretë, duke kërkuar një reflektim dhe për të hyrë në histori, dje u kërkoi deputetëve të grupit parlamentar që të japin atë mundësi të punojnë shumë, të reflektojnë, por të reflektojnë thellë dhe shpejt që të hyjë zoti Rama në historinë e pluralizmit të Partisë Socialiste për një mandat të tretë. Por gjatë fjalimit të tij është parë edhe si një thirrje të paktën burimi nga ana e Partisë Socialiste, bën me dije që fjalimi i tij është parë edhe si një mesazh për të gjithë të vjetë që janë të larguar nga Selia Ros, për të rikthyer, ndoshta kjo do të jetë arma e kryeministit Rama për të marrë një mandat të tretë. Gjithashtu ka patur edhe mesazhe për kritikët që të mos ta shikojnë gabimin vetëm tek udhëheqja, tek drejtimi i tij, por edhe tek vetja. Gjithashtu ata pasi ka vendosur edhe 12 drejtuesit politiku vet ka marrë dursin. Kemi parë edhe një largim të ministrit të brendshëm Sander Leshi nga drejtimi politik i Leshës për të vendosur një ish ministre Lindita Nikolli që më herët e ka mbajtur këtë post, por mbetet për të parë se ditën e nesër zoti Rama do të ketë takim në Elbasan sërish me kryebashkiakët, kryebashkiakët socialist, kujtojm që përveç Shkodrës janë të gjithë kryebashkiakë socialistë zgjedhur nga 3 qershori 2019, ku do jenë të pranishëm dhe drejtuesit politik që tashmë të gjithë të marrin detyrat e veta për shpërndar detyrat dhe për të shkuar drejt zgjedhjeve, ndërkohë që para asamblen është përcaktuar vetëm që do të mbahet në 3 qytete, siç e kemi deklaruar më herë, në Tiranë, në Shkodër dhe në Fier, por përsa i përket datës, pavarësisht është folur për datën 4 shtator, ende nuk është përcaktuar zyrtarisht, pasi është problematike se si do të respektohet protokolli shëndetësor.